Ina vejam, non tu vjec. Këtu nuk ka marrushën tim Teddy, kështu kam menduar ta quaj. Gjithë fëmijës mendojnë për pushimet verore, edhe unë mendoj për pushimet verore. Pushimet verore unë kam dëshirë t'i kaloj në Itali me babin dhe me mamin tim, sëse babi kam 3 vjet pa e parë. Edhe unë kam disa kujtime shumë të bukura. Por, kujtimi më i bukur ka qenë edhe kur kam qenë me babin, më e vogël, kur kam udhëtuar me teleferi, ka qenë shumë bukur të udhëtoje, Tirana ishte shumë e bukur, por teleferiku të ishte dhe një liqen i vogël. Aty në pamë edhe disa rosa. Pastaj kemi shkuar në këndin e lojrave, aty kemi dalë shumë bukur, kemi qenë edhe me disa karocela, kemi qenë me makina, por unë gjithsesi kam dalë shumë mirë. Unë kam lutuar edhe shumë me kalë, por në fillim ka qenë pak e vështirë, por unë prapsi kam dalë në banë për të udhëtuar. Mirë prafshin fëmijë, tani unë dali radhën miqve të mi që jam shohur në një vend sekret. Mirë prafshim!